Përshëndetje, le të ngjemi me temën hyrje në Visual Basic dhe komponentët e tij. Gjuha Visual Basic, fillesën e parë, ajo ka pasur nga gjuha Basic, ndërkohë është një gjuhë e lehtë për të mësuar. Kur ne përdorim Visual Basic, programuesi mund të krijojë aplikime të thjeshta dhe komplekse. GUI korrespondon me pjesën e Orient Objektit. Le të prezantojmë shkarkimin dhe instalimin e Visual Basic. Do të shfaqim një URL, që URL-ja do ju dërgoj në një Google Driver, pra kjo short URL, pra nëse ju e shkruani në URL-n e Google-it. Ju dërgoj në një Google Driver, bëni download, duhet keni të instaluar një WinRAR. Nëse nuk e keni WinRAR-in, në Google shkruaj download WinRAR dhe ju e keni free. Bëni extract dhe kthejeni në folder. Brenda folderit ndodhen dy skedar, një i tipit dhe një setup dhe një serial key, ku setup-i do shërbej për të instaluar programin, kurse serial key do shërbej për të rritur ditët e programit. Sepse në momenti që ju do të instaloni këtë program, do shikoni që ai do rri vetëm 29 ditë. Në ditën e 30, programi do mbyllet. Programi instalohet shumë lehtë, thjesht duke klikuar next, next dhe install. Momentin e instalimit të programit, duhet të keni pa tjetër internet. Pasi programi është instaluar, duhet ta gjeni atë dhe ta nxjerrni si shortcut në desktop. Po app skedarin në Notepad dhe po selektoj dhe po kopjoj serial key. Po shkoj, nëse kam një Windows 7 ose dhe qka tjetër, mund të bëj search dhe pjesa e searchit. Dhe nëse duhet të lërë si shortcut, mund të lërë si shortcut. Por nëse duham të vendosim në taskbar, e vendosim në taskbar. Si pas preferences suaj, ju vendoseni në njërën për tyre. Për ta bërë full version, bëni paste kodin e kopjuar. Po ta shikoni me kujdes, ajo ju lejon vetëm 29 ditë për ta përdorur atë. Pasi bëni register now, shkoni përsëri tek help dhe shikoni që programi është licencuar. Si mund të punojmë në Visual Basic? Ne të shikojmë dy modele të punuarit në të. E para është console application, dhe dyta është Windows Phone Application. Në të parën, ne kemi të drejtë të punojmë vetëm në kod, kurse në Windows Phone Application, ne mund të punojmë në pjesën e kodit, të punuarit në pjesën e GUI-t, dhe në moment që ne punojmë në GUI, ne mund të përdorim forms-e dhe të përdorim tools-et e ti. Le të prezantojmë se si mund të krijojmë një project në Windows Form Application. Klikojmë në File dhe zjedhim New Project, ose CTRL dhe në zjedhim Windows Form Application, vendosim emrin e project, vendosim programi 2 me GUI, vendosim thjesht një emër. Ju do vendosni gjithkohës emrat tuaj,
në projekt. Kjo është pjesa e pamjes së saj, ku brezi i parë quhet brezi i titullit, që korrespondon me emrin e projektit. Brezi i dytë quhet brezi i menus, ja përgjithësisht menut. Brezi i tretë quhet brezi i tullseve. Brezi tjetër quhet brezi i tulbareve. Që ne mund të marrim me drag and drop. Brezi tjetër, pjesa tjetër quhet data source, kur ti do të importosh një database, për shembull në Access, mund ta përdorim këtu. Një moment tjetër është dhe pjesa e informacionit të project, pra jep titullin e project dhe formsit që ne kemi për momentin. Dhe pjesa e rëndësishme është pjesa e properties. Pjesa e properties shfaqet kur ti klikon mbi një objekt. Dhe për atë objekt ti mund ta formatosh atë. Për nëse ne kemi selektuar formsin, ne mund të editojmë propertiesin e tij. Pra nëse ne do të donim të ndryshonim titullin e formsit, shkojmë tek tekst dhe vendosim një emër brenda aty textboxi. Dhe shikojmë që del programi X. Ndërkohë, nëse kërkojmë të marrim një buton, ne mund ta marrim me drag, me tërheqje, e vendosim në një pozicion të faqes. Dhe nëse do dorim të ndryshonim emrin e form e butonit që ka brenda asaj, mund ta ndryshojmë te pjesa e tekstit. Mund ta vendosim click me ose më kliko. Ndërkohë mund të ndryshojmë tekstin që ka fjala më kliko. Shkojmë te pjesa fond, tek 3 pikësh që është pjesa more dhe mund të marrim disa të dhëna. Për shembull, po e marrim bold. Font size-in për marim 16 piksel. Në këtë tërkohë, mund të regulojmë për masat e butonit. Nëse do duhet që këti butoni të japim një funksion, mund të veprojmë këtu, ose klikojmë të djathën dhe bëjmë view code, ose bëjmë double click si për butonit. Atëre, brënda këti tagzi, po afishojmë një komend, atëre message box, dhe po afishojmë një komend brenda thonjzave momentin që i bëjmë run, atëre po klikoj mbi run, ose shtyp F5-ën, do shikoni që apet formsi me emrin programi X, dhe po të klikoj mbi buton, më shfaqet mesazhi e kam thirrur nga kodi. Atëherë shihemi në mësimin e radhës.